nuk ka shka vynë këtë dërtes më na hinë në kriminishtë i jonë. Nuk banë me hinë. Jo, nuk mundesh me rajt ata që i ke rajt para 2 vjetë e gjysë. O, zotni kriministë. Fart. O, që kë, liri. O, ju lutëmi, ju ini ata që i jonë sliria sot e Republikës Kosovës. Fart. Shoqatat e dolën nga lufta. Unë e shoqatën e dëshmorëve, veteranëve të luftës, edhe ata janë dëshmorët edhe matë mdhejë se janë matë ri. Edhe janë prezentën tonë, pa edhe shumica s'ka mujtë mordë. Unë e di se krejtë Kosova është për liri. Kush pa denë mësë me përkarta? Kush është ajë që s'mi përka? A duhet të dhëmë hartas? Ojë sën, ojë i Shqipënav heshni, ojë i Shqipënav votat për 1.50%, ku e një mëre? Ku e një mëre për këtë popull? Qka ju vynë edhe të shka me ju thonë? Runu se ju nuk dini shka u liria. Runu se ju dini vesh me rajtë. Ju jeni vesh më në mashtru, ju jeni vesh më në shumtu edhe mazisi që në ka shumtu të eri mësat, ata gjak pirësat e të merit 98-99. Të merë për nojna, merë për jetuena, me kanë, e kemi gëzu një liri të cilën edhe në api dëmtojmë. Kush janë ata? Qitas që pasonë veterantë, nuk kanë drejt me pas një pak nërmoni. Nuk kanë drejt me morë frimë nërmanë. Nuk kanë drejt me jetu. S'kanë drejt smin mi shkollu. Kush është ajë mërë që përna pëngën? Mani mërë avlozën. S'kam duhet të mu halon me thonë. Në këto 85 vjetë mijat. E mojta mije shka qenë 45-ën. E ka majtë baba dhe babgjyshi kër ka qenë 12-ën. U kësha lutë, shqiptarë në karrika të buta, edhe të ladrune për këtë Evropën, po edhe botës të më. Këthen ju këti podli, rahatoni, jora bilone min, anë që është mësmi rahatu podlin, mësë rahatu ofë një stokin këflenë. Organizatorin të cilën e ka paramendu se të dollëm sot një loj proteste njerëzore të tregojnë politikës se nuk e ki mirë. E eja këthe një popullit e leni mu ato prallat të cilat nuk shiten mu. Nuk mund është me rajt ata që i ke rajt para 2 vjetë e gjysë. O, zotni kriministë. Edhe ata janë mu shmenë mi ditë kush është Albin Kurti. A thua edhe shka duhet me thonë sëtë. Rinit fort. Rinit qashtu qëshini. Fënit qashtu qëshini. Kena me punu. Se kja është e vogët shka duhet njështë a me bunë në qërë se nuk i në vesht të njërzimit. Qërë se nuk në morë në vesht. Kja është e vogët kje protest. Duhet i bunë tjera protesta. Po njështë nga pejtë gjithë atyne njerëzve që nga kanë udhesh e kanë po shfarë të verë e shdosh me bon për më orë për shtetë. E sot? Sot duhet me kojtë edhe me thonë amoni u kohët në dimoni u veteranve se ata jënë me gjenë vjetë mjerushme. Vesh dishka du mi thonë. Në qofë se ne sot këtu betohëm edhe bashkohëm. Mrana një kohët gjotë ose të shkurë të aflasë, nuk ka shka vynë këtë dërtes më na hinë në kriministë i jonë. Nuk banë me hinë. Jo, na dojmë liri, na dojmë rënesë të barabartë, bagi, qësh e kanë me konventa ndërkomtare. Mere me menë, pa ti ka thmija në kanë dojnë, i kanë lidhë rrugërës kumarë me një veteran të luftës, një orën që s'ka ditë mi përdorë,
meni si gjej me kalil. Po dalë për gjithinëri, o burra. Kush është ai që jënë shkundra? Kush? A ju vjen morë, a ju ka orë gjuna. Në parlament, mësë mi që dorën, për një pot mesatore, të Republikës Kosovës njëri që u dorën me dhonë jetën për njëri. Ashtë morë aja. Po në kobre kun botë ma morë. Unë prej shpirti për thëmë edhe njëherë, ljus ton të adini qka është liria edhe qka kemi dhonë, s'ko skep, s'ko vend, s'ko qysh, s'ko orë, s'ko livell, s'ko shpi që s'ka dhonë gjak për këtë liri. Edhe tash dikush me dorë më në aprish këtë liri, pa që s'y të bollit publi ko faj, na kem faj, na duhet qëllë, na jemë ata që duhet të ndryshojmë edhe edhe qeverin e tashme të cilat nuk është ka ndin, nuk është ka ndin, nuk është ka shetë.